Graciano u propozon argjiro në mes të emisionit. Ditën e sotshme në emisionin e diel, tek rubrika Dielli apo Hëna, si çdo të diel, kanë qenë të pranishëm edhe çifti Graciano dhe Argjira. Në fund të lojës, Graciano si kërkua nga moderatori e programit Nevina Shtylla. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ti propozon të live Argjirës për martesë me balerinin dhe ajo pranoi me njëherë, duke thënë se kjo pjesë nuk është e skenuar pasi do të ndodhë vërtet. Ti e di se sa të dua. Je gjoja më e shtrenjtë që unë kam. Jam shumë falenderues se më ke ndryshuar jetën. Kanë qenë fjalët e Gracianos për Argjirën.